Treni që qërkullon të në drejtimi në kërqov shkup ka goditur dhe e kalën të vdekur kur hësë nga fshati se lartë se e përme e lindur në vitin 1933. Aksidenti tragjik ka ndodhur e thorës 9.30 minuta të ejnët e na fërsi të fshatit Gjerovjan të komunës Bogovinës. Viktima hësë nga se lartë sa ka qenë duke qëndruar në binar në momentin kur është goditur nga treni uhtarve që leviste në relacionin Kërçov shkup. Viktima ka ndruar jetë në vendin e njarjes nga goditja e trenit Nërsa pas paracitjes rastit, me një në vendjarje kanë dalur ekipet e sektorit për pun të brendshme të detovës, gjukacje të dhe prokurori publik, të cilët kanë kryrë retime për të konstatua rethanat se si ka ndodhur kjo aksident tragik. Gjithë një e të rezikshme janë kalimet mbi hekuruth në rajonin e të tovës dhe gostivarit. Gjatë vitit të kaluar, pati një viktim në afërsi të fshatit se ndërsa të rezikshme janë edhe kalimet në fshatin rataj, mbi kalimin afërsi të fabrikës Tetex në të tovë dhe në gostivarit. Kosovar, nërko që policia ka apeluar duke rikujtuar edhe këmsorët por edhe vozicit e makinave që të kenë kujdes gjatë kohës kur kalojnë në bihe kuruth. Apelojmë dhe rritek drejtuesit e makinave që të kenë kujdes kur kalojnë në për këto vend kalime në bihe kuruth. Viteve të kaluara ka pasur më shumë aksidente dhe këtila, kurse në këto dy vite kemi zvoglim të aksidenteve të veturave me trenë.